Në kohën e Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam ka ndodhur një ndodhi e cila ndodhi ka hi do thot në historinë islame, ndodhi kjo çka duhet me mësue edhe me morë mësim secili prej muslimanëve. Një grup e shokët për Amerit sallallahu alaihi wasallam ko ka nisë me një qëfar udhëtimi edhe udhëtojnë sa udhëtojnë edhe nalën të një fis për me pushu edhe kërkojnë prej atin me fisit që me pushu të ta, por këta nuk i apin pushim edhe nuk i lojnë të thot me pushu në venin e tinve. Ndërsa cilësi e Arabve edhe para islamit për edhe mas islamit ashtë cilësia e bujaris që musafirit i bojnë dhe thot shumë ikram edhe shumë hizmet. Ama që ki fis nuk e nderoj musafirit edhe nuk i bojnë ikram musafirve. Po këto njerëzit marën vesh edhe dulën pja ti venit, kur duke dalë pja ti në venit ndodhi një fatkeci në ketë fis. Një gjarpën apo një akrep si kush ka kanarë nga për divajete, shkoj edhe e kafshoj bash të parin e asaj familje. Dhe thot të parin, si kur me thonë mretin e asaj familje. Edhe kur e kafshoj të parin e asaj familje, mjek nuk kishin, a e dishin se kafshimi i krepit është vdekje prus. Edhe ju më tekën e thonë, ndoshta, ki karavani shka ka përcej, kanë dani mjek e mujnë me nashnosht parin tonë. Edhe u shluën për mas tinve dhe i zunën. Than, a ka da një kush pi juve, shka munët me shdoshën të parin tonë, se e ka ka që akrepi? U që njani për sahabeve, tha, po, tha, unë e shnoshi. Ama ta dini se e shnoshmja e tina ju kushton pare. Se na lipëm me banu të ju, me na bon i kram, ju nuk na banët i kram, e pasi që nuk na banët i kram, atëre edhe e shnoshmja ka bukon me pare. Tha, nuk ka problem, veç shnoshet i këta, sa të lipështi, na kina me dhonë, qka dush, pi baktive, apo prej deleve, apo prej gjanave të cilat na i kemi. U këthin të shok të pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, shkun të ki mreti, edhe i banën rukje. Rukje qka ashtë? Mi ledzu dikujna Kur'an, kur ashtë i smut. Edhe me forcën të cilin e ka Kur'ani, qaj njeri shnoshet edhe i ka përcen dhintja. Edhe erdhë ki sahabi i nderu mi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe i lexoi Kur'an këtij mretit prej suratul Fatiha. Qet elhamdullahi don shka na e klojna na për namazet tona. Elhamdulillahi rabbil alamin errahmanir rahim tek te erti në fund. Ja knoj edhe u shnosh me lejen e Allahut dhul xhelal. Pasi që u shnosh ki njeri me lejen e Allahut dhul xhelal, ki mreti u gëzu shumë edhe i dha do thot këti sahabijut edhe këtive sahabeve një tuf të madhe dhenve. Edhe këto e murën këtë tufën e dhenve edhe tash nuk pudin qka me bon, por ata syje se nuk ishte tradit të shokte për Amiri sallallahu aleyhi sallam me i ledzu dikujna Kur'an e me lipitina pas taj shpërblim. I murën dhen e u këthite për Amiri sallallahu aleyhi sallam me i than, o i dashmi Zotit, na kem në thimë edhe lipëm konak të filan fisi, por ato nuk na pranun, e kur nuk na pranun na unisëm, e deshti Zoti e ka ofshoj një akrep mretin e tinëve, e na thirën neve që përmi bo rukje, e na shku me i banëm rukje, u shnosh me lejnë Allahut dhul gjelal, edhe na shpërbry na i dhanë që të dhenë, zdina shka mi u bon këtinëve. Atëherë për Amiri sallallahu aleyhi ve sellem i veti, ta shka i knut ju ati mretit, tha një akina knu, elhamdulillahi rabbil alemin, tek tërtin fond. E i tha për Amiri sallallahu aleyhi wasallam, wama edrake enneha rakia, e piku e ditë ti, se elhamdulillahi, ashtë një sure, shka e shnosh njerin. Dhe thot, elhamdulillahi, ashtë një sure, shka e shnosh njerin. Tha për Amiri sallallahu aleyhi wasallam. E atëher ju tha, këto dhen të cilat javë ka dhon juve, ndani, me qëtë grupë shka e një konën, për nëse ka mundësi, si në hajgare, dhe thëtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha, nëse ka mundësi, shtirnum edhe muën qëtë grupën, apo në qëtë fisën e juj. Edhe këtë shokët e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam,
e ndajtën këto dhënë mes veti edhe e shtinën hise edhe Resulullahit sallallahu aleyhi wasallam. Edhe atëherë u quë dhe tha pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, po a meriton mas shumë ti me u shpërblije libri Allahu dhul gjelar. Dhe thotë nuk ka qëbim që ka mundit me pagu librin Allahu. Po nëse dikush të ep një dhurat, aje dhurat ashtë e pak, pse fjallë të Allahu të peshojnë edhe kushtojnë hala ma shumë. Ki elhamdullahu vlezen. Qka jo vetëm namazet tona, po edhe shnetin ton, po na erujka edhe po na shnashka. Për fatë keq, shumë njerëzi nuk din me ledzu të aman, edhe nuk ja din manohen edhe kuptimin të aman. Pra të asfije, pra, muslimani nuk duhet me pas inat në aspekt ilmit edhe ditunis. Por pa marë parasysh se sa vjeti ka, duhet me u ullë edhe me mësue qashtu që shi ka zbrit Allahu dhe qashtu që shi ka ledzue për nga mire sallallahu aleyhi wasallam.